Këte janë profesore e student nga Shqipëria që me gazin të madhe kanë pritur të vinë një ditë në Preshev. Endra tyre është bërë realitet dhe sot qëndruan në Preshev për të takuar me kryetarin e komunistë të Preshevës, zonjën Ardita Sinani. Zonja Sinani mjësafirit nga Shqipëria i pritin në salën e kuvendi komunal dhe i dishërëj mirë se ardhje. Kryetare Sinani para studentët e Universitetit Moren Barleti i shpirgoj se komuna Preshevës është një ndër komunat më të pashvilluara në Serbi me një papunësi mbi 70%. Zonja Sinani studentët shqiptari të regoj edhe një historik të shkurtër për komunën e Preshevës. Të nderuar student, të nderuar përfaqësues të Universitetit Moren Barleti, mirë se erdhët. Faleminderit që keni gjetë dhe keni ndarë kohën që të na vizitoni neve Preshevën. Komuna Preshevës është njëra ndër komunat më të pashvilluara në Republikën e Serbisë. Shkalla e papunësisë është diku 70%. Shkalla problemi ku vije deri te shkalla e papunësisë ka shumë faktor. Për të ardhur deri te kjo shkallë ka ndikuar, ka pas indikator të ndryshëm. Njëra ndër të është mos njohja diplomave të universiteteve të shtetit të Kosovës. Pastaj procedurat burokratike të nostrifikimit të diplomave të Universitetit të Tiranës, të Shqipërisë dhe të Maqedonisë, të atyre studentëve që studiojnë në Maqedoni dhe në Shqipëri, ato procedura burokratike të cilat duhen në maksimumit të përfundojnë për 3 muaj, kanë zgjatur mbi një vjet dhe ka që ende ka filluar qysh para një viti dhe ende nuk kanë përfunduar. Gjë që ne si pushtet lokal por edhe si politik lokale kemi kërkuar dhe kemi bërë presionin në Ministrin e Arsimit, bile në takime që kemi pasur kur ka qenë prezent Zoti Rama në këtu në Beograd dhe takimet e përbashkëta që kanë pasur dy kryeministrat, kemi ngrit iniciativën dhe kemi kërkuar direkt nga Zoti Rama të bëj presionin të kërkoj të homologi ti Zotri Vučić që këto probleme të zgjidhen mes dy ministrive, Ministrisë Arsimit të Shqipërisë dhe të asaj të Serbisë. Këto ende nuk kanë filluar ato iniciative, për pos një takimi që kanë pasur këto dy ministri, ku thash se mos njohje e diplomëve, një i ri, të rive tanë, po i mohot e drejtë të kryojë marrëdhënie pune. Pa njohje e diplomës, nuk dhëtë mund të kryojë një marrëdhënie pune. Dhe kjo është njëra ndër arsyet që shkalla papunësisë është aq e lartë. Pastaj zhvillimi ekonomik. Zhvillimi ekonomik, edhe pse pozita gjeografike e Preshevës është shumë e vështirë. Jemi në kufi, jemi në kufi me Kosovën, me Maqedoninë, nëpër Preshevë kalon autostrada që lidh Evropën me Greqinë via autostrada që është e njohur dhe lidhë tërë botën, po është edhe hekurudhën e kemi që kalon në përpreshev, pozitën geografike është aqë geostrategike në real, por edhe geografike është e përshtachme, toka bujësore është shumë e mirë, jemi kushtet janë shumë të voleqme, por edhe fuqia punëtore, sepse Preshevë disponon me fuqi punëtore me persona 3. Kemi mosha është eri, por fatkesisht, për çka këtë mos krimit të vendeve të reja punës për arsye të mos njohjes së diplomave, të rinjë tam detyrohen të mbesin aty ku kanë studiuar, të mbesin në Tiranë apo të mbesin në Prishtinë, ose të marrin rrugëve të drejtohen nga Evropa. Kjo është një fatkeqësi të cilën ne duhet pa tjetër të marrim, të mos marrë hova dhe më tutje, po duhet të bëjmë presion që këto të ndalohen. Ne kemi kërkuar shumë herë që edhe në bisedimet në Bruxelles, Prishtinë, Tiranë të ngritet dhe të kemi përfaqësues tonë aty, që të këto të ngritet edhe më bindshëm zëri jonë, sidomos sa i përket problemit të diplomave, por edhe shumë probleme tjera duke pasur probleme me tekstet mësimore, e shumë çështje tjera. Dërsa, sa i përket edhe zhvillimit ekonomik, ne si komuna më e pashvilluar në Serbi, jo që vetëm ne, se komplet jugu i Serbisë dhe komuna tjera nuk janë të zhvilluara, se qeveria e Serbisë është orientuar diku nga qendra dhe këtë nga jugu është fakt që nuk ka zhvillim, por komunat e banuara me shqiptarë, sidomos Preshevë, me të vërtet nuk ka investime, për post transfereve të rregullta që i bëhen nga qeveria që ka obligative dhe ka ligjore të gjitha komunave t'ja dedikojnë ato mjete,
dhe kemi një trup koordinues me cilin ato mjetet për investime kapitale, po ato unë tash po i komentoj në euro për t'i kuptuar jo më mirë, 1 milion euro, po 1 milion euro investime kapitale për një vit praktik të pamjaftueshme, ndërsa me burimet me hyrat tona vetanake është shumë e vështirë, ne të mbijetojmë të mbajmë vetë vetën, për pos transferit të rregull që i jepet nga qeveria, ku nga komplet buxhetit total që ne si komuna Preshevës që kemi dikun 7 milion euro. Dhe me 7 milion euro edhe shkopin magjik po ta kesh nuk mund të bësh mrekulli, sepse nga ato 1 milion euro që të dedikohen për investime kapitale, për pos këto institucione përkatëse nga ato 7 milion euro, diku gati 4-5 milion euro shkojnë rroga për punëtore që punojnë në administratë dhe në institucionet kushtemelues kuvendi. Preshjeva ka diku prej 35.000 dhe 40.000 banor, por kjo është një registrimi vjetër, sepse shqiptarët nuk ju kanë përgjigju registrimit të fundit në Serbi, për arsye se kemi shumë shqiptar tanë gjinde në diaspor, por edhe, si që thasht, të rinë tanë që gjinde nëse shumë banor tanë që gjinde në Kosovë, apo dhe në vete tjera. Dhe ne ka qenë një vendimi për bashkët politik që kemi refuzuar atë regjistrimin e popullatës për arsye se delnim në numër shumë të vogël, sepse shumica e banorve tanë, shqiptarve që të luginës e Preshevës, jetojnë në diasporë. Dhe gjatë momentit të regjistrimit të popullatës, ata nuk kanë qenë prezent, sepse ka kriju marrëdhënie pune në diasporë dhe nuk kanë mund të vinë të bëjnë regjistrimin. Dhe për këtë arsye, për mos që të mos dalim ne në numër të vogël si shqiptar, atër është dashur të refuzohet regjistrimi i popullsisë në atë kohë, por për momentin, sipas të dhënave jo zyrtare, po këto të cilat ne i disponojmë, për momentin komuna Preshevës disponon me 35 deri 40.000 banor. Kjo që është shumë e re është se rininë kemi shumë të shëndosh. Unë vinë nga sfera arsimit, kam punuar profesorisht lëndës informatikës deri para 2 muajve deri sa jam zgjedhur si kryetare e komunës. Unë me plot fjalën mund të krenojmë sepse rinia në Preshevë është një rini shumë e shëndosh. Në përshkollat e Preshevës asnjëherë nuk ka ndodhur ndonjë aksident apo ndonjë eksces ose ndonjë rrahje ose të vinë nxënësit të pirë ose të droguar ose me mjete të ftofta apo me armë të ftofta apo të nxehta, gjë që nuk ka ndodhur kur për ato sa vite, 10 vite që kam punuar në arsim, nuk ka ndodhur asnjëherë. Rinin e kemi të mrekullueshme. Kjo dëshmon edhe me përgatitje shumë të mirë, sepse edhe kuadro që i kemi në shkollat e mesme, po dhe ato në shkollën, nivelin e arsimit e kemi pavarësisht mungesës e teksteve mësimore, por vullneti i profesorve dhe mësimdhënësve të cilët punojnë në Preshevë, me të vërtetë shumë i madhe japin maksimumin për t'i përgatitur nxënësit. Dhe nxënësit tanë, kur të shkojnë në studime, kanë treguar rezultate shumë të mira, falë përgatitjeve që i kanë pasë më herët në rrallë dhe dëshirës tyre për të studiuar. Ka Preshjeva kanë dalur kuadro shumë të mira. Se i përket pushtetit lokal, kompetencat pushtetit lokal me ato qeveritar dallojnë, se vetë komuna është, komuna dallon në krahasim me komunat juaja, të ju quhen bashki, ndërsa të ne këtu komuna Preshevës, dhe komuna është themeli pushtetit lokal. E kemi ministrinë e pushtetit lokal, e cila është i përbërë nga komunat në tërë Serbinë. Por këto komunat e vogla, qënë komuna, ndërsa kemi qytete, si që është qyteti Beogradit, qyteti Nishi, qyteti Novi Sadit, ato komunat të tre qytetet, kanë qytetet mdhaj që janë, ato kanë komuna tjera. Për shembull, Beogradi ka 15 komuna, 13 më duket, mos ka po fshat 13 apo 15, këtë e harrova këtë nëse nuk duhet sakt. Nishi e di që i ka 8 komuna, Novi Sad i di ku edhe ajo 8 komuna, ndërsa këto komunat e vogla, dhe më thëmë basë numrit banorve, që i bje si kur të kjusit që janë bashkit,
Janë direkt të lidhura me Ministrin e Pushtetit Lokal, investime, si që thash, transferi rregull që i bëtë të bëhet nga Ministria Financave, të gjitha ligjet kuvendi ku duhet të punoj dhe duhet të punoj me ligjet e pushtetit lokal. Është ligji mbi vetë administrimin e pushtetit lokal dhe çdo gjë që bihet, bihet në kuvendin e komunës. Dhe kuvendi komunal përbën 38 këshilltar, prej tyre 38 këshilltarve, me një shumicë absolute, shumicën e votave zgjidhet kryetari normal i kuvendit, por zgjidhet edhe kryetari i komunës. Një të cilën deri 2005 ka qenë me votat drejt për drejta kryetari i komunës të zgjidhet, dhe tani zgjidhet nga votat, ju e thoni, nga mazhoranca, në këto me shumicën absolute. Për momentin, unë jam zgjedhur nga 22 vota prej 38 këshilltarëve, nga 22 këshilltarë. Çdo këshilltar ose çdo parti politike kur ka dalur në zgjedhje ka garuar me kandidatët e vet në listën e kandidatëve. Unë personalisht kam qenë edhe partë e listës normal për zgjedhje lokale, po edhe për ato parlamentare, se kemi marrë pjesë edhe në zgjedhje parlamentare në nivel qendror republikan. Aty kemi marrur vetëm një deputet, këtu nga subjekti im kemi marrur 10, dhe për këtu për një këshilltar, ose një, jo atje nuk po e di si e quani, në, një asambleist ju e quani, po, ne këtu i thojmë një këshilltar, është dashur të jenë 420 vota, dhe qëtë këshilltar ka marrë të ketë 420 vota për të më pas të drejtën. Po janë grumbulluar numri i tërsishëm dhe ata që kanë qenë në rang list, por që më 10 të partë, kemi marrë 4250 shembull, kanë shku 10 të partë, 10 të partë që kanë qenë në list. Kjo i përket, sa i përket kësaj, kryetari i komunës normal e ka dhe këshillin komunal, apo ju më duket e quani këshilli ekzekutiv, po më herët edhe tani është quajtur këshilli ekzekutiv. Edhe këshilli komunal zgjidhet nga kuvendi, emërohet nga kuvendi. Për momentin kemi kryetarin e komunës, zëvendësin e kryetarit të komunës dhe 11 antar të këshillit komunal që janë ekzekutues. Se tash tani me kompetenca kryetari i komunës është edhe ekzekutues i buxhetit, por normal duhet i raportoj këshillit komunal, duhet i raportoj kuvendit atyre që e kanë zgjedhur kryetarin e komunës. Kompetencat dihen me që është ekzekutues dhe të gjitha ekzekutues i buxhetit dhe kompetencat janë normal i takojnë kryetarit të komunës. Por me një bashkëpunim të mirë duhet pa tjetër si kryetari i komunës, si kryetari i kuvendit, i asambles, duhet të punojmë ne me ligjet e pushtetit lokal, me ligjet e sërbisë normal, se jemi shtetas të Republikës së Serbisë dhe ne duhet t'i zbatojmë të gjitha ligjet dhe duhet t'i përcjellim çdo hap se ka ndryshime që bihen në parlamentin e Serbisë, çdo ndryshim që bihen ne duhet të përcjellim dhe duhet normal me njëherë të marrim masa që edhe ne të bast ligjit t'i harmonizojmë edhe vendimet tona të cilat duhet t'i marrim ose në kuvend ose në këshillin komunal. Kjo ishte sa i përket kësaj. Nëse keni ndonjë pyetje që të njiheni, për momentin i kemi 10 shkolla fillore, 2 shkolla të mesme. Mund të them se këto 2 shkolla të mesme janë një shkolla mesme teknike është që i është me limite caktuara profesionale nga drejtimi ekonomisë për punimin e drurit me drejtime të ndryshme dhe kemi gjimnazi Skënderbeu bile quhet. Unë bile vi nga ai gjimnazi, jo pse vi nga ai gjimnazi, po jam deklaruar gjithëherë se për momentin për Preshev është një mund të them institucioni akademik, sepse në atë gjimnaz punojnë, kemi doktor shkence, kemi magjistra, edhe niveli arsimor është jashtëzakonisht shumë i lartë. Unë jam, gjithmonë jam krenuar nga ajo pse kam qenë pjesë e atij kolektivit. Po me që s'kemi institucione tjera më të larta akademike, edhe tani ne duhet të mburreme të krenojme me këto që i kemi.
Edhe përfaqësuesi e universitetit morën baletin nga Tirana e tha se takimet të tilla duhen. Jemi të një gjaku, jemi të një gjuhë, jemi të njëjtë, të vazhdojmë të shkëmbejmë takimet të tilla. Jemi të nderuar faktikisht dhe kemi pritur me shumë dëshirë ardhjen këtu. Kemi kohë që e kemi menduar, kemi kohë që e kemi planifikuar, që kur djemët erdhën dhe bënë një takim me studentët tanë. Kemi menduar shumë. Studentët kanë shkruar shumë për Preshevën. Kanë folur me familjet e tyre shumë për Preshevën. Dhe kur e poqëm që vërtet do të vinim në Preshev, ju them me bindje që një pjesë e mirë e studentëve, djemë më thanë, ne nuk kemi fjetur. Pavarësisht se sot hoqëm një kalvar të madh, ne jemi shumë të lumtur që jemi këtu. Shpresojmë shumë që takimet të tilla në mënyra të ndryshme, në nivele të ndryshme, ju tek ne dhe ne tek ju, t'i kemi në mënyrë të vazhdueshme. Jemi të një gjaku, jemi të një gjuhe, jemi të një rrënje, nuk na ndan dot as kufiri serb, as kufiri maqedonas. Jemi dhe do të jemi, duhet të jemi gjithmonë bashk. Ju faleminderit edhe një herë për pritjen që na bët. Ky është qendrimi i parë për shef të studentëve nga Shqipëria.